të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Dhe ja ku jemi, në sot nuk është e hënë, meqense ju ndoshta se keni vënë re që Pandeli Majko është bërë protagonist lajmesh. E kujt ja merr mendja don? Gjithë e mendonim që është diku në një ferm duke mbjellur qep domate edhe duke mburrur para komshive për cilësinë e specave të tij. Pandoja rishfaqet dhe bëj deklaratë bomb me cilën ja marr gjithë portalet, dhe fakti që s'ka lajme në fakt bën që portalet merren me çfarë të dali. Një deklaratë bombe tipit kujdes Rusia të mos ngatrohet mes me Finlandën dhe Suedinë sepse do e pije zeza gjëra të kësaj natyre, domethënë që mund të vinë vetëm nga një burr shteti si Pandi Majko. Nisur nga kjo ne menduam që të ndërtojmë një listë me 10 shtete të cilat duhet të kenë frikë nga Pandeli Majko. Dhe i marrim me radhë. Shteti i parë që duhet të ketë frikë nga Pandeli Majko është Kina, nëse vazhdon të prodhojë vibrator defektoz. Shteti i dytë është Brazili, nëse lë Amazonën pa pedonale, e pedonale Amazonës do të jetë në stilin e pedonales së divjakës. Shteti i tretë që duhet të ketë frikë nga Pandeli Majko është Italia, nëse dështon të kualifikohet për botërorin tjetër. Shteti i katërt që duhet të ketë frikë nga Pandeli Majko është Egjipti, nëse vazhdon mban piramidat e amortizuara në vend që të ndërtoj kulla. Shteti i pesë është Vatikani, nëse nuk e jep kapelen Sistin për menaxhim privat, dhe shteti i gjashtë do të jetë Kolumbia, që duhet të ketë frikë nga Pandeli Majko për arsye që vetë kuptohen. Shteti i shtatë që duhet të ketë frikë nga Pandeli Majko janë ishujt Fiji. Do të thonë nëse ato don kanë kurajon të mos i bashkohen Ballkanit të hapur. Një tjetër shtet që duhet të ketë frikë nga Pandeli Majko është Japonia, nëse nuk jep pinguinëve peshk cilësor. Dhe pasaj edhe Nepali, nëse nuk jep me PPP malin e Everestit. Dhe shteti i fundit, shteti i 10 që duhet të ketë frikë nga Pandeli Majko është Australia, nëse nuk sterilizon kangurët e rrugës dhe nëse nuk arrin të sterilizoj, të paktën ti vras me lëng baterie makinash. Kaq. Pra të gjithë duhet të kenë frikë nga Pandeli Majko. Rikthehemi tek muzika. Dhe meqense jemi në këtë venën kështu si si verore po themi, na kap një mall kështu për vende që s'kemi qenë. Afrika, Amerika Latine, ku diun se çfarë. Do t'ju sjellim po në këtë vend një nga këto këngët një nga këtë jazzi, po themi një jazz kubanez do thoja unë, është Maria Alice me Sol na Chada. Po ju kujtoj që ndoshta për herë të parë një të tuaj, po e dëgjoni në Top Albania Radio. Sot nuk është e hënë.